Do t'i përgjigjesh kësaj, po themi akuzën në formë të kryetarit aktual. Prej 24 vjetëve të institucioneve të Kosovës, rrafsh 22 vjet i zgjedhën detyra ekzekutive. Për këto 22 vjet, kam qenë edhe 3 herë i zgjedhën deputet, kurse kam kryer mandatin e deputetit. Edhe kryetari i komunës e kam lënë përgjyst. Kur nuk ka pas akt akuzë ndaj meje të institucioneve vendore apo ndërkombëtare, asnjëherë. Dhe nëse e gjeni një rast dytë, flasim. Kur? Jurë më nëmë publikisht... Atër, për që po flet, zoti Hysini? Publikisht, zoti, edhe kjo e rasti konkret. Është vendim i kuvendit komunal që une kom cilësu vendim me bazë ligjore. Kuvendit komunës ka drejtë planin zhvillimor në dy vitet e fundit, kur i kalon mandati me bërë i shikimin me shkallë për qindje, edhe une e kom zbatu. Sepse të thuhet, vendimet e paleshme të kuvendit komunal nuk i zbaton kryetari komunës. Po vendimet e leshme i ka mandat. Zotë Hyseni vazhdon me nxjerrt pa vërteta, gjysmë të vërteta, dhe me manipulu sepse tashmë në Gjilan po shihet kush puna morë, si ka thonë, deri me 1 tetor për 3 vjetë asë një punë se ka bo. Të i qytë projektet e lutës, autostradën, tash edhe kolekteve këtu, autostradën, projekti lutës më se prekni. Rrugët regjionale projekti i lutës më të brekni, mirusha i lutës më të brekni, Amdi Kurteshi, ja ka ndruja amë në pista një shurkës, në Amdi Kurteshi, më smithon i lutës, ja ka njësë me probleme, me pënu. Mirusha i njëjtë ashtë. Projektet i lutës janë nëmërke shumë edhe 78 milion investime, kontraktume, me në shkrem. Investitor nuk o qeveria Kosovës, mas poko është, këtë në funde jashtme. Tane, me një të torja ka njës tri projektit lutës më izbatu, kundër letë shumë, e ka bo projektin tavullin suedeze. Thotë, kjo mundat më bo, kjo së mundat më bo nuk. Ligjo shumë i qarë. Zoti, tane, pse po thamë, e ka përqo partijin e vetë, më skefti, sepse më punë shtemi që baldecka dhe kunota. Njerin dashëm i vëvës, nëse pas ka prit, mi e dhonë një mundësi ma shumë, në regullësh. Pas ata nuk i këtë rejtu, e ka përqo PDK-n, për tri pozita, dy drejtor, një nën kërëtar, ka mënu me përqo. Edhe aleancës dy këshiltar, njënën e ka morë. Ta në lëtë kësë në merë, e rritikën e ka të zero, kush puna morë, vëq vale kërla, unë në gjilanë që ka thonë edhe këti. Qatë ka dërri ka më rritash. Së përdu me rënu ma shumë, ma betin, por gjilanën e ka qunë në grobë zezë, bash me vetën e ti, për gjyna, ta shme dalë me thonë, mas tri vjetëve, kanë lypë, e po, dosin e stadiumit që jënë të jetu prekurje speciale? Pse s'ka full për dosin e stadiumit që prekurje speciale e ka morë dhe që OSHP-ja, organ kushtetus OSHP-ja, e ka anullu. Që është në stadiumit, mirë po, e kam zitë si pjeste me përgjësime dhe unë janë zera si pjesë të fjalimit, kur thështë e kleptokrat dhe sundimtar, pra ndaj kur ju drejtu me emën, thasha jeni të thirë në emën në vendimit gjykatës,